Gjashtë destinacione të mahnitshme për udhëtimin e lirë të Shqiptarëve, visa free dhe visa on arrival. Shqiptarët janë një kombë që është i njohur për kulturën e tyre të pasur, traditat e lashta dhe mikpritjen e shkëlqyeshme. Dhe kush nuk do të dëshironte të eksploronte botën e të krijoj kujtime të paharrueshme në vende të ndryshme? Një avantazh i madh për qytetarët shqiptar është mundësia për të udhëtuar në disa destinacione të bukura dhe interesante pa pasur nevojë për vizë ose duke marrë vizën në kufi. Në këtë artikull do të shpalosim 6 prej këtyre vendeve të mahnitshme që ju lejojnë të kaloni një eksperiencë të mrekullueshme pa u ngarkuar me formalitete të viza. 1. Mali i Zi. E vendosur në Ballkanin Perëndimor, Mali i Zi është një vend i mrekullueshëm me një bregde të mahnitshëm dhe një peizazh natyror të përshkëlqyer. Qytetet e tij të lashta, si Kotori dhe Budva, janë të pasura me trashëgimi kulturore. Në Mal të Zi, shqiptarët mund të qëndrojnë për një periudhë prej 90 ditëve, brenda një periudhe 180 ditore, pa nevojën e një vize. 2. Turqi. Turqia është një ndër vendet më të bukura dhe të pasura në histori dhe kulturë. Prej pamjes bluzli të Stambolit deri tek pejzazhet e jashtëzakonshme të Kapadokis, Turqia ka shumë për të ofruar. Shqiptarët mund të qëndrojnë në Turqi për një periudhë prej 90 ditëve brenda një periudhe 180 ditore, pa nevojën e një vize. 3. Kolumbia. Kolumbia është një vend i çuditshëm i Amerikës së Jugut, i njohur për kulturën e tij të pasur dhe peizazhet e mrekullueshme. Qytetet historike si Bogota dhe Cartagena janë vendet ideale për të njohur historinë dhe trashëgimin kulturore të vendit. Shqiptarët mund të qëndrojnë në Kolumbi për një periudhë prej 90 ditëve, brenda një periudhe 180 ditore, pa nevojën e një vize. 4. Filipinet, me plazhe të bardha si Bishti i Palainit dhe borra të mrekullueshme si Boracay, Filipinet janë një parajsë për udhëtarët e zemrës. Kombinimi i peisazheve natyrore me qytetet e modernizuara si Manila krijon një eksperiencë të shkëlqyeshme për udhëtarët. Shqiptarët mund të qëndrojnë në Filipine për një periudhë prej 30 ditëve pa vizë. 5. Maroko. Maroko është një vend i mahnitshëm në Afrikën Veriore, me tregje të koloritura, rreze dielli dhe qytete të magjishme. Marrakech dhe Fez janë disa prej destinacioneve më të njohura për të zbuluar kulturën dhe trashëgimin e vendit. Shqiptarët mund të qëndrojnë në Maroko për një periudhë prej 90 ditëve, brenda një periudhe 180 ditore, pa nevojën e një vize. 6. Kipro. Kipro është një ishull i bukur i pozicionuar në mes dhe i njohur për bregdetin e tij të mrekullueshëm dhe peizazhet natyrore të fascinueshme. Me kulturë të pasur dhe histori të gjatë, Kipro ofron një eksperiencë unike. Shqiptarët mund të qëndrojnë në Kipro për një periudhë prej 90 ditëve, brenda një periudhe 180 ditore, pa nevojën e një vize. Për të përmbyllur, për shqiptarët që janë të apasionuar pas udhëtimit, këto destinacione janë një must për të vizituar. Kufizimet e vizave janë shërbyer në mënyrë të lehtësuar duke ju lejuar të kaloni kohë të çmuar në këto vende të mahnitshme dhe të krijoni kujtime të paharrueshme pa u ngarkuar me shqetësime të papërfillshme administratash. Përjetoni bukuritë natyrore, kulturën dhe gjithçka që këto destinacione të shkëlqyeshme kanë për të ofruar.